Në katedralen Ngjallja e Krishtit në qytetin e Korçës është kremtuar dita e futjes së Jesu Krishtit në Jeruzalem dhe kjo njihet si dita e dafinave. Ky emër është përkthimi i palmave, i cili vjen nga pritja që besimtarët i bën Zotit të tyre. Mesha e shenjtë e kësaj të diele është mbajtur nga Ati Lia Kotnani, i cili foli edhe për rëndësinë e kësaj dite. Kemi hyrë në javën e madhe. Është ngjarja më e rëndësishme, më e bekuar, më e lavdëruar, epikendra e besimit tonë kristian ortodoks. Sipas zakonit, do bëjmë bekimin e dafinës, që simbolizon hyrjen triumfale të shpëtimtarit tonë Jesu Krisht. Këto dafina të bekuara t'i marrim e t'i vendosim në ikonat tona. Pas liturgjisë hyjnore, besimtarët kanë marrë me vete dafina për mbarësi në familjet e tyre. Sot është dita e dafinave. Fillon java e madhe e Pashkës. Dita e dafinave, nesër është prapë hëna e madhe, pastaj vjen mirosë në kishë, për të gjithë, edhe për ortodoksët e për katolikët. Pashka, dhe sidomos të vit që bjen në një ditë të dyja. Sot është ditë e dafinave, edhe dafinën që ndajnë në dere kishës, atë që marrim e vejmë në shtëpi në kora. Po që ditë mire e gëzime në këtë tokë. E diela e dafinave shënon edhe nisjen e javës së madhe të Pashkës ortodokse, e cila është një nga festat më të mëdha dhe më të rëndësishme të besimit ortodoks.